Për ata që jetojnë në krye qytet, mund të duket disi e habitshme, por shumë pranë ti, kanë mundësi të zbulojnë vende me një bukuri mahnitëse. Një të tillë do ju prezantojmë sot. Tujani do të jetë destinacioni ynë, vetëm 11 km larg Tiranës. Ky vend i mbushur me histori të moçme, plot gjurmë nga e shkuar rajon dhe me bukuri natyrore, cilësohet si porta e hapur për Dibrën e zonat të tjera që ndodhe në verilindje të Shqipërisë. Ndalesa jone parë është kalaja e Tujanit, për të cilën banorët e zonës na thanë se nuk kanë mbetur më asgjë veç disa rënojave të kurta. Një tabel në hyrje të varezave të Tufinës na tregon rrugën. Duhet të ndjekim këtë rrugë, ndërsa para na shfaqet pamja fantastike e kodrave argjilore rrezdajti të gjelbëruar. Rruga është pak e ngushtë, me kthesa të shumta dhe e dëmtuar. Do ta kuptoni se kemi mbritur në gjysmë të rrugës, kur t'ju shfaqet para syve ura e vjetër që lidhte Tujanin me Tiranën. Tani më e përdorshme vetëm nga çobenët që nxjerrin baktin për kullotje. Itinerari që ndoqën përmes hartës në telefon na tregon se kemi mbritur poshtë kalas. Tentojmë të ngjitemi për të parë çka mbetur aty, por përpjekja në shkon dëm. Nuk ka asnjë shteg të lirë në këtë anë. Zbresim sërish. Ishte e pamundur të shkonim deri në rënojat, në ato pak sa kanë mbetur nga kalaja Tujane. Fati e do të takojmë Mandin, një nga banorët e fshatit Tujan. Ky shtegu këtë është i bllokuar se ka rrethuar një banor tokën e vet aty dhe pogacish është e zonë. Tash e vjen me dal nga krau tjetër. Ai na tregon një shteg tjetër, duke pranuar kështu të jetë udhërfyesi ynë. Ngjitja në kodër zgjat rreth 20 minuta, por shtegu thuaj se është bllokuar nga shkurret halore të dëllenjave. Vende, rruga është thuaj se e pakalueshme, dhe me pjesë malore e rëpira të lotshme. Ecja në për këtë shteg mund të imitoj pa frik ndjesin e agopunturës në këmbët dhe krahët tanë. Atyre që duan të vizitojnë kalan e Tujanit, i këshillojmë të vishen me të gjata, për të evituar dëmtimet për gjatëhecjes. Në majtë të kalas, s'ka asgjë tjetër, përveç se grumbuj gurësh të lashtë të hedhur sa andej këtej. Por prej këtej mund të shihen qartësisht tre qytete: Tirana, Durrësi e Kruja. Mendi, faleminderit që na ke shoqëruar deri këtu në fortecën e Tujanit, në kalanë Tujanit. Si quhet zona? Si e quani ju këtë pjesë fushë? Kemi edhe këtu para që duket këtë kush, ne e quajmë përcëlli. Që do thotë si e përcëlluar. Nuk mbin shkurrë, vetëm barë. Ndërsa pjesën tjetër? Kurse pjesa e malit që futet dhe kjo fushë e malit quhet, ne themi qytez. Referuar historisë, kalaja e Tujanit i përket periudhës së hekurit. Ajo ka qenë një fortifikat drejtkëndëshe me përmasa 160 me 190 metër dhe shërbente dikur si fortes për të mbrojtur krye qytetin nga mësymjet luftarake. Nga tre anët, kodra ka rëpira të pakalueshme, ndërsa e vetmja rrugë është nga lindja. Askush në këtë zonë nuk e mban mend në këmb kalan e Tujanit, pasi ajo është shkatruar shumë dekada më parë. Kur keni qenë i vogël,
Kjo situat ka qenë e njëjtë këtu, pra kështu ka qenë apo ka pas mure më të lartë? Jo, unë mbaj mend se kështu ka qenë e njëjtë. Nuk e ndryshuar pra? Jo, absolutisht nuk e ndryshuar. Po të vjetri, çfarë ju kanë thonë për fortecën? Edhe të vjetrit paka shumë kështu e mbaj mend, vetëm se gjyshi mund ka pasën që kanë qenë dhe dy puse, po se ku janë saksisht nuk e dim dhe janë mulu. Po ato vetëm shenjë mbaj mend, jo si pus i thellë. E vetmja gjë që zbulojmë në këtë hapësirë janë disa gropa të thella, të cilat mësojmë të jenë hapur ndër vite, me shpresën se aty do të gjendeshin thesare të groposura. Por të vetme gjërat të nxjerra në sipërfaqe janë këto copa tjegullash. Një prej tyre e marrim me vete si kujtim nga kjo kala e rënuar dhe e lënë pas dore. Këtë do e marrim si kujtim, ta kemi nga kalaja Tujanit. Tek sa marrim rrugën e zbritjes, kuptojmë se ky është një destinacion i vështirë për t'u arritur, dhe më në fund, mendojmë se nuk ja vlen mundimi ta provoni. Por ne nuk dekurajohemi. Tujani ka atraksione të tjera që ja vlen të vizitohen. E nisim me shkallën e Tujanit në kanionin fantastik. Kemi pikërisht në shkallën e Tujanit, ose shkalla Tujanit, si që quajmë vëndesit. Për gjatë lumit të Tiranës, kryohen pelgje ujë fantastike, ku banorët e të krej qytetit, po edhe të qyteteve tjera për rreth, mund vim për të kaluar ditët e nxehta të verës dhe për të freskuar në këto ujrat mrekullueshëm. Për të shkuar aty, duhet të ndjekur rruga e re e arbrit. Edhe pse ditjave, në shkallën e Tujanit, takojmë vizitorët e parë. Disa djemë të vegjël nga zona e Alliasit, të cilët kanë ardhur për të freskuar në ujrat e kulluar të lumit të Tiranës. Quna nga kene ardhë? Nga zona Alliasit. E dini se si quhet vendi? Po, shkalla Tujanit. Vini shpesh këtu? Në sezonin e verës vim njërë në 2-3 ditë. Ju pëlqen të larmi, është ujti pastër? Po, ujti është i pastër, është edhe i cikit topti. Me shokët, vim, kalojmë ditë, jave, është bukur, qef, kur i dhe shkallura. Merni në i gjë për të ngrënë me vetë? Po, po. Sot kemi marrë zgarën, kemi marrë dhe qofte, për pak të shkojmë aty sipër dhe do i bjejmë. Gjatë rrugëtimit ton, takojmë Besim Kukën, një banor i vjetër i zonës. E gjejmë në lokalin e tij, duke u marrë me punët e përditshme, mes të cilave është përfundimi i urës që do të lidh këtë lokal me shtegun që të çon në rrugën e Arbrit. Lokali me emrin Shkalla e Tujanit, Besimi na tregon se do të ndryshojë duke ruetur në dialekt Shkalla e Tujanit. Këtu është një natyrë e jashtëzakonshme. Shikon këtë mrekulli, shikon malin e Dajtit, shikon malin e Bjeshit. Po e përshkon këtë zonë ku jam unë këtu, e përshkon lumi, kjo është lumi i Tiranës, nuk është prrugë. Ka shumë qytetarë që vijnë, ecin, duan të ecin, do të shohin, po duhet prekin ku ka qenë rruga e Arbrit. Unë e kam si detyrim moral, paktën duke qenë këtu, tash jam i zoti i vendit këtu dhe do ta bëj këtë punë, nëse do të bëj edhe një orientim shtegu i rrugës së Arbrit. Nga biseda me të, kuptoj më shumë nga ky destinacion. Është një shpellë ku duket pak atje, duket pak tja i shkëmbja, i shkëmbi me që është me të qara këtu. Aty është një shpella, që është shpella zojës? Po, po, po. Ajo, aty, ajo, vogla. Ka një shteg që shkohet. Që shkohet, vështirësi ka, se është vend tepër i thyrë, po shkohet. Edhe e thonë që aty janë bërë prerja lekve. Këtu ka pas një prerje lekësh, monedhe, për cilën unë e ka pas një monedhë që e kemi gjetur diku këtu, prerjes të original të ishë. Shkalla e Tujanit është destinacion lehtësisht i shfrytëzueshëm nga të gjitha moshat. Laila, është rastore prezenca juaj këtu në zonën e Tujanit, në fshatin Tujan, apo jo? Jo, nuk besoj se është rastësore, mbath parë lidhet me dashurin dhe pasionin tim për natyrë, së dyti me dashurin për qytetin, për Tiranën, ku ne jemi le rritë prej 5 brezër tashmë, familja ime,
Dhe gjithashtu edhe dëshira dhe kurioziteti im i vazhdueshëm për të eksploruar më tej kryeqytetin. Tujanin ku ndodhemi sot, un kam një lidhje shumë të natyrshme. Që fëmijë kemi dëgjuar të këngën ke shkalla Tujonit. Dhe kam qenë shumë kurioze në raport me historinë që përcjell kënga. Dhe në momentin më të parë që kam pas mundësi, e kam vizituar këtë zonë, ku kam ngele befasuar nga bukuria, mahnitse e natyrës. Për familje që kanë fëmijë të vegjël, ky destinacion nuk është fort i përshtatshëm, pasi që ndrimi në përgur mund të jetë i rrezikshëm. Gjatë rrugës, një panine me vete është një zgjidhje e mirë për të shuar urinë. Por për ata që duan të shijojnë një vakt për një kohë më të gjatë, zgara është një tjetër opsion, ose ushqimi i shumëllojshëm që ofron i vetmi lokal në këtë zonë. Rruga ka disa shenja treguese, dhe në disa vende nevojitet vëmendje maksimale, pasi mund të jenë shumë të rrezikshme. Poshtë nesh, shpaloset rruga e Re Arbrit, 75 km në total, e cila do të na e afrojë Dibrën e Maqedoninë, duke na bërë të mund të shijojmë vetëm pas 2 orësh udhëtim. Me të rinj që pëlqejnë ecjen dhe kur ajo bëhet në një terren më të thyer, ngjitja në kodër në oraret e para të mëngjesit është një nisje e mbare ditës. Ecja bëhet përgjatë rrugës së vjetër të Arbrit për të shijuar më pas kanionin dhe pellgjet me një ngjyrë mahnitëse. Udhëtimi në drejtim të rrugës së vjetër është mesatarisht i lehtë dhe zgjat pak më shumë se 20 minuta. Nëse harroni të merrni ujë me vete, mos u shqetësoni sepse ka një zgjidhje, por ajo vonon, pasi burimi që mbart në vetvete dhe histori ndodhet në majën e malit. Ndaj, le të vazhdojmë rrugtimin ton për atje. Kemi mbritur pikërisht në pjesën e mbetur nga rruga e vjetër e Arbrit, një rrugë e shtruar me kaldrëm që është mirëmbajtur për vite të tëra nga banorët e zonës. Karavanat me kuaj dhe gomer, kur kalonin këtej, lenin që ndarë ka florire për mirëmbajtjen e kësaj rruge. Kjo pikërisht është rruga e vjetër që lidh Dibrën me kryeqytetin dhe Durrësin. Nëse jeni një i apasionuar pasbimëve, ky është rasti për të mbledhur disa prej tyre. Përgjatë rrugës do të gjeni trumzën aromatike, sherebelën dhe çajin e malit. Këto janë trumze, është trumëz mali në gjendje tekër, është shumë aromatik, ka ngjashmëri me rigonin. Pikërisht në këtë burimuj ndaloni karavanet e ardhur nga Dibra për të konsumuar diçka dhe për të freskuar në ujë të ftohtë të këtij burimuji. Rruga e Arbrit është shumë interesante dhe ka ende gjurmë të saj në Tujan, si për shembull këtë mur e mbajtse dhe kaldrëmi historik. Teksa marrim të poshtë, në kujtuhet një fragment nga udhëtimi në Gjermani në fillim vitet 2000. Në rrugët që përshkonim, kishte kudo tabela që shënonin shlose. Për kthimin në Shqipër këtë fjalë është kështjella. Ne kemi qindra të tilla, por shumë prej tyre duhen mirëmbajtur, rindërtuar e vlerësuar për t'i kthyer identitetin historisë sonë. Lem pas këtë ndalesë për t'ju drejtuar zonës ku ndodhen ullinjt mira vjeçar, një nga veçoritë e Tujanit. Profesori Hajri Ismaili, një nga specialistët më të mirë të rritjes së ullirit në Shqipëri, na jep më shumë detaje për simbolikën e ullirit që tregon kulturën, historinë, prosperitetin dhe bazën ekonomike për një popull. Por sa të lasht, janë ullinjt e Tujanit, si pas ti? Ka ekzemplar në Tujan, që ne i kemi eksploruar dhe certifikuar për identitetin dhe moshën, dhe cilët kanë
nga 3.000 vjet deri në 4.000 vjet. Ka një dy ekzemplar dhe që janë dhe mbi 4.000 vjet. Këta ullinj janë autentik shqiptar dhe vaji që prodhojnë këto rrënjë ka një shije të veçantë. Ajo që është më interesante është që këto identitete të ullirit janë dashuruar shumë nga njerëzit sepse kanë një vaj shumë ekselent, shumë cilësor, të pasur me shumë vitamina, me antioksidant, me polifenole, me sterole, përmbajnë deri në 5 omega. E me që zbulojmë këtë detaj interesant, duam të kuptojmë se si mund të ruhen më mirë vlerat ushqyese të vajit të ullirit. Identitetet e vjetra, bimët e vjetra, kanë cilësi shumë më të mirë se sa po të njëjtë varietete, po në individ të rinj. Vitaminat të tretura në yndyrën në acidin oleik është një yndyra kryesore e vajit dhe që edhe në qoftë se ti e përdor duke skuqur vajin, këto vitamina nuk prishen. Disa elementë që janë antikancerogen, siç janë acidi cisvaksinik dhe rumenik, në vajin e bimëve të reja nuk gjendet ose janë gjurmë, kurse në vajin e vjetër janë. Prandaj dhe njerëzit në sipas traditës tujanit gjithmonë vajin e pemëve të vjetra e përdorin për konsumin e familjes, ndërsa vajin tjetër e tregtonin. Ullinjt shekullor të Tujanit janë aq madhështor sa vështirë të përshkruhet me fjalë. Një tjetër i apasionuar pastyre është dhe inspektori i përgjithshëm i inspektoriatit qendror, zoti Shkëlqim Hajdari. Çfarë lidh Shkëlqim Hajdarin me Tujanin? Është një lidhje për 22 vjetësh. Disa miq më sugjeruan Tujanin, erdha e pashk te fshat. Nuk ka ndryshuar shumë, ose siç ka qenë para 22 vjetëve ku kam ardhur. Dhe fillova të lexoj për Tujanin dhe kuptova që kemi të bëjmë me një vendbanim i lirë, të hershëm, kryeqendra e fisit të Taulandëve, kufi me fisin e albanëve, ku kombi shqiptar ka marrë dhe emrin, që është në Zgardhesh, në Via Ajrore nga këtu është një 7 km, poshtë mbi fushkruajin. Provat janë Kalaja, që sipas profesor Cegës, që ka ardhur disa herë me mua, është epokës hekurit hershëm dhe janë tolli, të cilët profesorët që e njohin mirë ullirin, siç është profesor doktor Hajri Ismaili, profesor doktor Xhe Puka dhe profesor tjerë që kanë ardhur gjithë këtu, deklarojnë me përgjegjësi, pavarësisht se ne akoma s'kemi pas mundësi në mi bë analizën e karbonit që jep vjetësinë e ullirit, që janë poshtë kësaj kohe, domethënë 4.000-4.500 vjet. Lidhja duke dhe jo shumë rastësore me Tujanin, pranë së cilës gjarpëron rruga e Arbërit. Dhe po me këtë emër, ai pagzoi njërin nga djemët e tij. Para se të fillonim këtë intervistë, ju thatë që vendi juaj në botën e përtejme do jetë pikërisht këtu. Po, është këtu. Po, është e përcaktuar. Vendi sigurisht është lënë. Është emanet jot? Po, po. Absolutisht është lënë dhe fëmijëve, të dy djemëve, edhe atij që është në Amerikë dhe Arbërit këtu. Vendi im do jetë në Tujan, botën e përtejme. Nga 1.800.000 ullinj shekullor që kemi patur në Shqipëri, kanë mbetur rreth 600.000. Më shumë se 1.000.000 janë zhdukur për mobilje apo druzjarri. Këto ulli është ka ardhur koha që nuk mund të mbahen në këtë lloj gjendje sepse i kanë qytetarë të cilët nuk kuptojnë që ulliri ka nevojë për shërbim. Këto nuk janë thjesht ulli, këto janë monumente të gjurmës së kombit shqiptar që na lidhin me prova shkencore me ilirët. Këto duhet shpallën me njëherë në mbrojtje në mënyrë që t'i bëhet shërbimi. Do më thonë, si që shikoni të krasitën, të bon vetulloret, dhe në qofë se do t'i bëjmë këto punë në raport me ullirin, me kalanë, që t'i bëhet rrugë me shku deri lartë, të ndërtohen konturet e kalas, do t'a bënte të Tujanin një fshat jo të vizitushëm thjesht për qytetarët e Tiranës dhe Shqipërisë, po edhe për qytetarët e rajonit dhe të botës. Si pas profesor Ismailit, Shqipëria në vitin 1963 dërgoi në Kinë disa rënjë ullinjsh për të zhvilluar ulli kulturën kineze, e pikërisht, ulliri i parë është shpallur monument kulture nga Kina, ulli që ekziston edhe sot. Në Shqipëri nuk ekziston aktualisht një ligj për të shpallur bim ose pem monumente, këto pem të vjetra, si në Tujan, që duhet jenë pa tjetër, sepse janë e vetëmja dëshmi e antikitetit dhe kulturës tonë. Ndërsa Greqia e shpallur monument kulture, një ulli që nga pikpamja biometrike nuk është
më i madh dhe më i egzageruar se trungjet e ullinjve tan. Në fakt, si janë përmasa tonë me këtë ullirin e Kretës që pretendohet që është më i madh. Perimetri ullinjve tan në Tujan shkon deri në 24 metra. Po ai Kretës ai. Ai Kretës ishte 12 metra. E teksa ne bisedojmë për ullinjt e lashtë e historitë të Tujanit, kuzhinierit e shkallaj Tujanit na ka përgatitur një treg me gatime të zonës. Buk mistri me tiro kafteri apo salcë djathrash. Buk integrale e shoqëruar me një salcë sekrete të shefit. Tavë dheu me mishe me mëlçi, djath të pjekur në furrë, mish keci i zonës me patate, jufka me pulë fshati dhe ujë burimi, akulli i ftohtë na serviret në tavolinë. Në tingujt e muzikës tiranase, të luetur nga mjeshtri i fizarmonikës dhe bisedave me banorët, mbyllim udhëtimin tonë në Tujan. Një vend që nuk duhet humbur, jo vetëm për ta vizituar, por shijuar në çdo detaj që ofron për turistët.